Edhe të dhëna zyrtare që mbërin nga Drejtoria e Përgjithshme e Doganave hedhin dritë mbi abuzimin e grosistëve të karburanteve me çmime të cilat u servirin konsumatorëve fundor. Më flagrante ndër derivatet e karburanteve është çmimi i benzinës, ku diferenca nga çmimi pas çdo ganimit përfshi të gjitha akcizat apo detyrimet e tjera kashi shtetit, me çmimin në tabelë rezulton të jetë jo pak, por gati 45 lek për litër. Sipas të dhënave zyrtare gjatë javës së kaluar, 1 litër benzinë pa plumb ka mbërritur në dogan për 32.9 lek për litër. Ndërkohë që pagesa doganore për litër përfshi akcizën, tatimin mbi vlerën e shtuar apo taksën e karbonit, shkon rreth 51.4 lek. Pra 1 litër benzinë ka dalë nga dogana me një kosto që nuk i kalon të 84 lekët. Ndërkohë që jushit qytetarëve për 125 deri në 130 lek për litër. Po ashtu referuar të dhënave nga Drejtoria e Përgjithshme e Doganave, edhe diferenca për naftën qoftë e cilësisë D1 apo D2, nga zhdoganimi deri në pikat e pakicës, shkon deri në 30 lek për litër. Bazuar në këto shifra arrihet në përfundimin se marzhi fitimit nga ana e grosistëve si edhe shitësve me pakicë ka shifra nga 20 deri në 40%, nivele jashtëzakonisht të larta, po të kjetë parasysh volumi i shitjeve të karburanteve, si një element jetik për ekonominë vendase.